Është. Ça kanë me ne katundarët këta qytetarët tashti, hë njëherë? Ça kanë me ne? Ça keni me ne moj Po jam zonjë? rrugës e tha, rrugës e tha, erdhëm. Kush e tha? Po. Ja, tha. Albano. Ëm hyri keq një makinë, na pengoi, na edhe tha ja katunari s'bëhet rob kurrë. I thash po ti ku e pe që është katunar ai, i thash. Se nuk ka shansa që e para, të jetë qytetar me atë makinë dhe e dyta të bëjë atë veprim që bën ai. Po mirë, po ç'lidhje ka, jo, jo nuk jam dakord fare. Ç'lidhje ka fjala? Po, ç'lidhje ka fjala me me periferinë? S'ka lidhje fare fjala me periferinë, se unë mendoj që ata katundarët, siç i quani ju qytetarët, demek ju qytetarët. Po, jo, s'është tek, domethënë, kur thuhet shprehje të tilla, që jo po po zbriti katunari në qytet, Po, është atdheu në rrezik, po. E ka thënë Qazim Mulleti këtë. Jo, s'e ka thënë Qazimi, po. Ai e ka thënë Erion, po vazhdo jo, programin tani. Neve edhe për edhe për këtë rastin në rrugë që erdhëm. Nuk është fjala se jetojmë në jetojnë në periferi. Dhe ne i Te, të lutem, a ka mundësi, ai ka të drejtë t'i mbron qytetarët tani? Po.